Opozita akuzon policinë se po fshin ngjarjet kriminale që ndodhin në vend. Deputeti Ervin Saljani denoncoi një rast të ndodhur në Shëngjin, ku policia sipas tij ka manipuluar ngjarjen. Dy ditë më parë, qytetarët kanë telefonuar në sallën operative të policisë shtetit për të denoncuar një shkëmbim zjarri tek zona e njohur si Rana e Hedhun. Patrulla policore ka bërë ndalimin e personave me inicialet S nga Lezhë, FF nga Shkodra dhe IS nga Kopliku. Pavarësisht se policët e thjesht, ata që po i nënshtrohen vettingut, kanë kryer të gjitha veprimet procedurale, kriminalët janë liruar pas një telefonate nga Ministria e Fatmir Xhafajt, i cili refuzon vetë që t'i nënshtrohet vettingut njësoj si policët. Deputeti demokrate cilësoi domosdoshmëri nismën e opozitës për vettingun edhe në radhë të politikanëve. Prandaj është etike miratimi sa më shpejt i fazës së dytë të dekriminalizimit që do të pastrojë qeverisjen nga krimi. Partia Demokratike është e vendosur të luftojë në çdo kohë të gjithë politikanët e lidhur me krimin, duke i larguar ata nga politika dhe duke i nxjerrë në çdo kohë para drejtësisë. Pas akuzave të opozitës ka reaguar Ministria e Brendshme ku sqaron se ministri Fatmir Xhafaj në asnjë rast nuk ka telefonuar ndaj drejtorive vendore për të dhënë udhëzime për operacione apo veprime që lidhen me hetimet e ngjarjeve. Sa i përket rastit të Lezhës, policia sqaron se tre personat e ndaluar qëllonin nga makina me pistolet simuluese zhurmuese. Për këtë ngjarje u ndalua një 26 vjeçar për prishje të qetësisë publike dhe për prodhim e mbajtje pa leje të armëve të gjuetisë dhe sportit. Ndërsa dy personat e tjerë u lanë të lirë, pasi nuk ishin kryer element të veprës penale.